ish ministra, ish kryetar KLD-je, ish titullar lart Partisë Socialiste që sot popullojnë gjithë institucionet e drejtësisë re. Ka drejtorin juridik të kryeministrit që e ka xhelatin dhe kam zhikun mbi gjithë institucionet e drejtësisë, ka inspektorin e lartë të drejtësisë, dhe që arrestojnë socialistë. Neve se kemi kapur të, dhe që arrestojnë socialistë, dhe që neve nuk e kemi kapur të, një socialist në detyrë nuk është asë në hetim. Asë në hetim nuk është. Dy, të lutëm, më jep një këndvështrim tëndin, si ka mundësi që Sali Berisha, edhe kur është agresor, 2011, 21 janar, edhe kur është viktima tani, pra në dyja anët agresorin në thonjza, pra që ishte në kraun e pushtetit, dhe tani që është viktim në kuptimin e drejtësis, që është në akuz, sillet ndaj drejtësis një loj. Po a kështë e kapur atër në 2011, a ishte Sali Berisha atër në 2011? Sosht e Lavire Bulevardi nuk i njiste gjukatat, nuk i zbaton të urdhërave. Mirë, mëse del në kunder teme a dhe gjithë the, a ishte Sali Berisha, a ishte e kapur në 2011? Prit pra, Silvia Konti, Der tani narrativa ishte që dersa të vinde Spaku e kështë e kapur Sali Berisha. Kujtohet Silvia Konti? Po më kujtohet fare mirë, mëse jam më i rjedër në zanat. Silvia Konti tentoj të bëjt detyre nërë, një moment. Si ju vranë njerëzit para kryeministrisë dhe qoje shkreta ca urdhra arreste se aq duhet ta bënte Silvia. Se i kështë thënë Silvia Konti, pasaj tha Lavire që i doli kundër linjës ti, e kupton qëfar ndodhë kër i del doktorit nga linja? Nga Silvia Konti bësh një Lavire Bulevardi? Po a ishte kjo drejtësia që ishte kapur nga Sali Berisha? Kur pastaj është në akuzë doktori, pa më tregoj një rast që kjo drejtësire duzon arreston njërës me pozitë që janë nënsqedhur në kryeministrin. Unë maroj shumë që ju të vazhdojnë me këtë linjë, vazhdojnë të thoni banë kriminale. Ma banë të tezën e drejtësisë vjetër të kapur nga Sali Berisha, me drejtësia e re nuk funksionon, kjo është e kapur që është e bërë. Kjo drejtësia e re pa kapur nga Edi Rama, guxon të shkojt e një person që është ende në sqetur në Edi Ramës, jo të ataj që i ka shkarkuar nga funksionet edhe shtetërore dhe partijake. Vetëm kuajt e ngordur të Edi Ramës ka guxuar të marrë në tim kjo drejtësia e re. Kur të shkojt të jetoj Edi Ramës, kur të shkojt të jetoj një ministrin dhe tyrë, atër ajde flasin. Se janë budalëgjët të bogna të klanëve, po janë klanët e banditve me njëre tjetëri që me, po janë klanët e banditve me njëre tjetëri që me.